Në këtë lloj sistemi të një grupazhi, le të themi një ruspe të madhe që mori brenda shumë njerëz, qëllova edhe unë. Unë duke qenë një personazh publik në qytetin e Romës, të njoh shumë shqiptar. Dy prej këtyre shqiptarëve, prej të cilët unë njija, me sa duket merreshin me disa aktivitete për të cilat unë nuk isha në dieni. Telefoni im ka qenë i vetmi objekt i sekuestruar natën e arrestimit tim. Cila ishte halka që ju lidhte ju me këta persona? Njoja. Në gjykatë unë isha parë duke ngrënë darka apo dreka me këta persona. Po ishin provat kryesore. Ai që më vonë u bë avokati im, më tregoi që ndërkohë atë natë në shtëpitë të gjithë këtyre personazheve të tjerë në proces verbale të sekuestrimeve, ishin shumë të pasura me elemente të jashtëligjshëm. Ndërkohë që në shtëpinë time nuk është gjetur absolutisht asgjë.